Zoti Meta është prangosur sot. Keni një koment për mënyrën si u bëve arrestimi, fare shkurt, dhe çfarë do thoni? Ju jeni shprehur vazhdimisht e dita, po unë duhet atë gjoj. Po, në radhë të parë, me sot arrestimi i presidentit Meta, për mendimin tim, mënyra se si është bërë, tregon që në Shqipëri ekziston një regjim tashmë, pas një dyshim, një drejtësi e kapur, e cila ka dy standarde në lidhje me arrestimet, dhe së treti është që po ju rikthemi gjërave të para, kur çështjet e korrupsionit publik në Shqipëri, vjedhjet masive të PPP-ve, të ndarjes së Shqipërisë në pjesë dhe blerjes së influencës politike, janë prezente dhe nuk vepron asnjë institucion i drejtësisë. Nuk e kemi parë këtë drejtësi, kemi parë një drejtësi zoti Ylli të njashme, që po prangos dhe po mbanë në arrest liderin opozitës, doktor Berishën, pas një akuz, pas një prov, për më shumë se një vit. Kemi parë çfaqe spektakle të arrestimeve në masë, si me zotin para dy vjetëve me dhëndrin e doktor Berishës, ashtu dhe me zotin Meta. Unë mendoj që çfaqet të tilla tregojnë vetëm një gjë, që drejtësia shqiptare është sot në funksion të politikës dhe kërkon të shesi këto si fitore të mëdha. Në fakt, kjo nuk është e vërtet, kjo tregon një realitet tjetër, që shteti ligjor në Shqipëri, shteti drejtës nuk funksionon, institucionet janë kapur, dhe sot, akoma më tepër, në këtë arrestim spektakular, kemi parë edhe një deklarim të kryeministrit që po reformohet Shqipëria. Ambasador, domethënë ky njeri i madh. Okej. Okay. Po. Ambasadori themi ne zotit Nesho, se nga që jemi mësuar ta shohim. Po. Pjesë ndërmuese të jetës kështu, ha. Jemi okej, okay, okej. Okay. Gjitha këto i thua ti dakord se politikanët këto gjëra thon. Por kjo është si thua arrestimi i parlamentuar. Kronike një arrestimi si sot të Markesit e kronike një degjet parlamentuar. Këtu kemi një arrestim të parlamentuar. Arrestohet sot, arrestohet nesër, nesër Monika, pas nesër kjo, pas taj... Tani, më gjirë se kaq, tani, që mund në thoni në një, ju e keni biseduar në një me një tjetin këtë gjë, që sot i meta dhe keni marë masa se tani partia aty. Edhe është dhe kjo... Ne... Një sekund, jo, është dhe kjo... Edhe Monika është larguar aty nga situash nga partia e gjitha dhe tani ju keni mbetur dhe pak njerëz aty në pikpamjen e udhëheqësisë. Dhe e keni biseduar në njërë, më që mund të shkonte në burg Ili Meta. Se çdo ditë thuaj të shkoj sot, shkon sot, shkon nesër, shkon sot, shkon nesër. Patjetër, edhe partia vetë kryesia e partisë ka vendosur që ai do ta drejtoj partinë. Dire nga burgu. Vetë partia e ka quajtur një arrestim politik dhe si tillë është nuk ka asnjë argument derisa të mbarohet gjyqi dhe të jepen provat nëse janë të tilla. Por vetëm dua të them një gjë zot Ylli. Ky është vërtet ju e kapët shumë mirë. Është një arrestim i paralajmëruar, por në funksion të në funksion të pushtetit e Edi Ramës, sepse ka filluar para 2021-shit, para zgjedhjeve, i cili ka thënë që partinë e LSI-n do ta shkri dhe Ilir Meta nuk duhet jetë në politik. Vazhdoj pasaj me provokacionin dhe krimin e e-mailëve falso që vinin nga Amerika që e quanin bashkëpunëtor të sigurimit. Pasaj kemi parë retorikën e kryeministrit në çdo mbledhje të asamblesë partisë edhe në kongres që ishte direktiva SPAK-ut që arrestojnë Ilir Metën se do t'i bëhet qef i gjithë Shqipërisë. Domethënë, këtu kemi një drejtësi që komandohet nga shkopi magjik i Ramës dhe kur do Rama dhe e përdor pikërisht në këto momente se është çështja çurbja faktet që tregojnë që kjo qeveri duhet kishtë rënë, për arsye sepse ngrihet mbi mos legitimitetin e institucioneve të saj,
kanë vjedhur votat e popullit. Zoti Nesho, Zoti Meta do të drejtoj partin nga burgu. Po. Nuk do zgjidhet në një fondacion a kështu katër si që u bën në kone Fatosnanos, a jo? Jo, në i ka marrë atë. Katër në kretarët. Apo direkt do të drejtoj vetë. Se edhe së lënë nga burgu. Po vetë, sepse shikë. E di që nuk lënë. Ej, vetëm Zoti Ylli, ka një problem që diktaturat përballohen me guxim, përballohen edhe në mënyra jo teorike si mund t'i përcaktojmë, me që po shikoj tani që pas keni edhe Abilekajn, duhet të them që ka bërë një shkrim Zoti Abileka, perfekt sot, po. Perfekt, që është esenca e funksionimit të shtetit policor në Shqipëri, dhe mua kjo nuk më interesojnë. Se tani kjo e Bilekës të ka përqyër, po ka dhe shkrimet tjerë që se janë të ndara në dy ambasador, në dy pjesë janë të ndara. Jo, më te mendimin tim. Jo, vetëm këtu. Mendimin tim, personal. Shqipëria, kështu do jetë të rjetën, ma. Një copë këte, të dy copat luftojnë me njëra tjetën përjetësisht, dhe ka që shfati Shqipërisë. Nuk ka në një fat tjetër, ambasador. Ti e di më mirë se unë këtë punë. Dy copa, njëra lufton tjetërën e gjithë. Tani, të fsemi në një më konkrete, kështu se ndosha të rinjë, ti vjen pak edhe këtu të studio, se sot edhe të kanë rëmbyrë, dhe televizionit teles të kanë rëmbyrë, po dhe ndryqimin e kanë vendodobët aty. Ore, ti do vësh lampa aty, apo qaj? Shë dipo, shë fut me një dhoma aty, asë. Ore, për qa dhomë, thotë, ti që ja të lampa aty? Vini lampa, kujera gjaj, shkëlqim, po kujera gjaj të vë lampat. U shë diku është futë që mos i tregoj tjerve që është aty. Tani, ambasador, tani partia ndë të drejtojt nga burgu, thua ti. Më tej partia gjdo bej aty, dini gje, se a kini mana i mas, mos e këtë që do të amernin, kjo e dinin të gjithë tani, i madhe i vogël. Ylli, shiko një gjë, për mendimin tim, qarë ndodhi, qarë vështirësi kishte partia demokratike? Se ju pashë pak të papërgatitur, vetëm ti dhe këj blushi dilni, ki po të flisni këtë. Edhe genë zhukute. Edhe avokat, pa avokat i delgjit moni, shkëtë se të pun ka i. Avokat i atë pun ka. Êshtë janë tarë kryesia. Êshtë edhe në kryesi, po. Shiko, ne nuk e... Vetëm është kryesia, po të dy kryesit. Aha. Digjo, Ylli, ka një moment që unë mendoj që gjukimi është për qështjen e opozitës shqiptare. Shikoni se qarë persekutimi i ka bërë regjimi i Ramës në të gjitha format, duke filluar nga me Bonigan, deri... Ore, këte e themi ne, ambasadore, themi ne këtu, ju që do benjo, zotri. Ju që a benjo, se po thatë dhe ju, shiko që po bërë Rama, këtu kam baru filmi. Jo, opozita, shiko, kjo do sjeli pa diskutim kjo regjim në një zëmërim të jashtëzakonshëm popullit, opozita nga dita në ditë është më e bashkuar, dhe këto nuk janë parulla. Ne e bashkuar, shiko, ne kemi, ne mund të kemi pozicione edhe intelektuale në shqyrtimin e çështjeve, mund mos kemi qënë dakord, as me Zotin Meta për probleme, as me tjerë, po kur shikon një presion të tilë, kur shikon që nga Shqipëria, nuk kjo drejtësi e kapur, nuk spastron atë që është qelbi që ka kapur Shqipërinë. Nuk po shikojmë dot një veprim të tillë, pandaj bëhemi, do me thënë, revoltojmi dhe pandaj opozita do të bashkohet. Nuk ka në rëndësi. Jam okej, ambasador, po ata i këshin kopsitur tre gjera të mëdha, si që më tha mua avokati që kisha këtu, që ka qenë dhe prokuror, Beqi, i këshin kopsitur tre gjera të mëdha, që të mbanin minimumi 7 vjetëre. I këshin bërë... Por ata mund t'i pregatisin edhe 10 vjetë, të bëjnë edhe ajë. Shiko, regjimi i bënd të gjitha, me ndonë. A regjimi e kap një minister që ka vjedhur miliarda popullit shqiptar me PPP-t edhe e dënon për një restorant që ka apur aty në i qoshe edhe ka marrë dhe ato fondet e bashkimit e Europian. Ore, kjo regjim nuk ka të papritur, e kjo mund të bëj çdo gjë, por që të nashesi opinionit publik atë korupcionin pasiv të gjithë liderat e opozitës janë vënë në rjesht dhe Rama fletë me retorikë që kjo është dita që rikonstruktohet Shqipëria.